Shenjtori i ditës. Me 22 të këtij muaji festojmë kujtimin e shenjtit të apostullëve dëshmorë Timotej, nxënës si apostull Pavlit. Kujtimin e shenjtit Manuelit, peshkopi i qytetit Adrianopolis i Thrakës, Gjergjit, peshkopit dhe Velton, Leonit, peshkopit Nikeas, Petro, peshkop në vendin e panjohur, Joani General, Leoni po General, Gavrieli, Stoniu, Parodhi dhe 377 të tjeret, të cilët u vran me shpat me prosin e mbretit të Bullgaris, mortajnë në qytetin Adrianopoli në vitin 815. Kujtimin e oshënarit Diakon Anastasit nga lavra e Kijevi të Rusis në shekullin e 12, kujtimin e oshënarit Josif Samako në vitet 1421-1511, trupi të cilit është i paprishur në fshatin Gajtani afër qytetit Zakynthos në këtë ishull të Greqisë. Kujtimin e oshënarit Makarios Çudibërës nga Belefski i Rusisë në vitin 1622 dhe kujtimin e ikonës Çudibërëse të Shën Marisë nga qyteti Koroni i Greqisë në vitin 1897. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Anastas Persiani. Anastas ishte mag dhe bir magu, që më parë quhej Magundat. Ai shërbente në ushtrinë e mbretit Hosroi, i dytë që ishte fillimisht pushtues i shumë krahinave bizantine, madje edhe të vetë Jerusalemit. Por kryqi i nderuar u rrëmbyë atëherë në Persi, por mrekullitë e shumta të tij, atje u bën shkak që krishterimi të merrte një përhapje të gjerë, madje a i të roqi dhe interesimin e Magundatit. Kështu dezertojnë nga ushtria persiane që kishtë arritur sërisht karshi Konstantinopojës dhe shkojnë në qytetin e afër të Hierapolit të Frigjis. Më vonë në Jerusalem, pagësohet me emrin Anastas nga Patriku Shën Modesti dhe më pas bëhet murg në manastin e Shën Savës ose ka shumë mundësi në manastin e Shën Anastasit ku igumen ishte Ava Justini. Ndërkohë jetët e shenjtorve, indezin etin për martirizim. Prandaj, pas 7 vjetësh, shkon në qesarinë e Palestines, që ishte nën pushtimin persian. Këtu vënë në lojë disa magë, pra e njohin, e kapin dhe Burgosin. Ai ju nënshtrohet poshtërimeve dhe torturave nga të afërmit e tij, nga që i kishte turpëruar me ndërrimin e besimit. Më pas e qelluan me shkompinë në kuris dhe ai duroi pa lëvizur, edhe pse ishte i zgjidhur, si që kishtë kërkuar. Kur i than Hosroit për kapin e ti, a i urdhëroj që të liroj në qoftë se do të ndëron të besimin, qoftë edhe vetëm në duke para një njeriu të vetëm. Por o shënare nuk pranon, da i e cojnë në Persi, ku e rajnë mizorisht, i shtrëngojnë këmbët me morsë së druri dhe në kockë. I lidhin bi vete një kur të rëndë dhe e varin me një dorë, së fundi e mbysi militar së bashku me 70 të krishterë të tjerë. Madje, ati i presin edhe kokën në vitin 628. Pas një 10 vjeçari, një episkop romak, morin nga Persia Lipsanin e nderuar, i cili më pas u ruajt në Qesari, në Konstantinopoj dhe në Rom. Transferimi Lipsanit kremtojt më 24 janar. Përsa i përket emrit Anastas, do të thot a i që ka lidhje me ngjalljen.
Dëgjuat shenjtori i ditës.